Nuk e di, Eniko, sa qëndron, a keni pasur për baljen e fundit, ose skuadra e Rize Sport me jeni Malatia Sport ndjes dhe portieri kundërshtar pra është zhdukur, në fakt, si pasoj e tërmetit. Nuk e di sa qëndron ky informacion. Ndeshje fundit, ne kemi pas me Malatien pa 2 ditësh, edhe për fat keq, ata janë këthyrë mrapa dhe portieri ka ndruar jetë, si që na thanë. A ishte portieri dytë i ekipit Malatia, se na vjen shumë keq. Po, këto gjëra janë në jetë, ndodhin, edhe duhet të bëjmë më të fort, prandaj duhet të qëndrojmë njëri tjetër në afër, edhe ta kuptojmë që jeta është për gjërat mira dhe jo të mbajmë inat me njëri tjetër, nëse të shikojmë vetëm vlerën monetarë.